Marë telefonatën tjetër me një herë. Halo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Ademi nga Gjermania. Zotri Adem, që shje? Mirë me juve të nderune. Urime datë lindjaj për kolegin e juve. Inshallah rritesh edhe pak, banë qike mirë, nëso a letë. Okay. Faleminderit shumë, zotri Adem. Tregom shpejt, çka të bën nervoz, zotri Adem? Amnina i kush me të kallëzu? Ja. Jo, vesh na dhe dëgjus. Gruja, gruja. Nuk e kemi në opcion. Gruja më ba nervoz, gruja. Kam nga buqë, nuk kam shti në opcion, po një dhe tjetër do të jetë gjithë shush. Tregom sot me këtu 4 opcione që i kemi. E ndërune nervoz më ba ma shumë të njëtë si pështu në rrugës. Po. Ata ma qojnë tensionin 200 me 200. Që... Veç tham t'i shkeli me kera në autobus. Mirë, s'po flasin për cilët rrugës, edhe kjo na pengon, po besoj shumicës nga ne. Po, tregom nga këto 4 opcione, cilën e kemi sot, gënjeshtrën, e keni politikën, mos përgjigjen telefon, komunikacioni. Për më shumë të mba nervoz, më të vërtetë që përmenë dhe parafusi telefonin që se hapë, kem disa, këtu i kam disa që me telefon rrëndore, di që rrënë, ose kur djetë të one, nuk ja qelë tjetër kujna, e di që ma mba dhe mu që atonë. Po, gjithë mund ka the, kam thonë që nëse vjeti kushtë të telefon kesh për dikoj tjetër djetë që për ty kam e folë. Kështu që... Kjo mba nervoz, ma shumë të mba nervoz, po, pa shtetë cili ka atë edukatën e vete. Po, e nga këto këngë që ju kanë kushtu partive, të për që më shumë? Kjo që më detyrojmë pa të dërprej me thirë që më ka bugi ishte varë, edhe pëse se hatë lidhjen, është kur kënduhet për ashtë më thoa që me dëvërtet jam gjendje që 20 mjerë mi posë gjepë që aty mjerë që të këngëtorit. Nuk i shë, a mas anaj i bitë shmanë. Sonte, Agnesa Nalt e kani nej, tu këndu këngë vetëm për ashtë më thoa që më hajde. Edhe apë nga tregon sa ke qitë më shumë të i bakëshesh, bro. Për besë që ty, që të probleme kam kogja të madhë. Se? Kogja e kam durën e lirë për kërë na për muzika. E kërë të tani, në akësham e di, kërë shkajnë shpët të një e shkajnë jeti. Mirë, fajnë bjerë shumë, zotri. Për kënë është kjo, nuk... Ashtë më thashen, a? Për ashtë më thashen. Kemi shumë kanë që ju kanë kushtu ishpresidentit të Kosovës, ashtë më thashen. Për ndryshe dhe Partisë Demokratike e Kosovës. Mirë po, që kam le bërshtypjë është kjo dashuria për levizin vetë vendosi. Është një kanë që ju ka kushtu edhe kemi ndëgjua edhe ne këtu në studio. Po.